Mirë dhe për të analizuar ndeshjet e djeshme, ku kanë marrë pjesë ekipe shqiptare, ekipe nga Kosova, por dhe Maqedonia e Veriut, me mua është gazetari Jurgen Zila. Jurgen, mirë se erdhe. Përshëndetje, Smeralda. Tashmë në rol në gazetarit, jo të moderatorit. Shohim ndeshjet që janë luajtur gjatë ditës e djeshme, janë ndeshjet e para, apo ja? Është e vërtet, ne jemi në raundin e dytë të Conference League, kompeticioni i tretë i UEFA, si krijuar këtë vit, finalja e cilit do të luhet në Air Albania. Skuadrat shqiptare bën mirë në raundin e parë duke kaluar, duke bërë detyrën në një farë mënyre, ndoshta edhe duke përligjur atë pritshmëri që kanë të gjithë në vendin tonë, por në raundin e dytë mund të themi që kanë zhgënjur, sidomos skuadra e Teutës që përball një ekipi modest nga Andorra si Inter Escaldes ka bërë një performancë tipër zhgënjyese duke e pësuar 2 gola në Nikodovana. Nuk mund thuhet se ka përfunduar gjithçka sa i takon kualifikimi, duke marrë në konsiderat edhe nivelin që ka kundërshtari, por një rezultat i tillë është tipër zhgënjyes dhe i krijon një ndjesi shumë të keqe. Duan gjithmonë më mirë në fushat e tyre. Po, duke qenë se kishim të bënim me një ekip modest në letër, kishim përballë një skuadër gjysmë profesioniste, mos të themi gjysmë amatore, për ta zbukuruar disi apo për ta bërë më pak të dhimbshme këtë humbje të skuadrës së Teutës, edhe pritshmëritë ishin maksimale sepse bëi fjalë për skuadrën kampione të Shqipërisë. Në fushën e saj, një ekip i cili ka bërë mirë gjatë këtij edicioni, arriti që ta fitonte titullin në fund, të zhgënjej duke lënë pas atë eliminim nga Champions Liga, pritshmëritë ishin shumë të larta që të kishte një suri shumë të madhe që do të rrisë edhe të ardhurat. Se të konë skuadrave të tjera, Vllaznia? Shohim Bazeli, me qënë se kemi dhe Bazeli një ekip që di që është një ekip shumë i mirë, shumë me mirë, një emër shumë të madhë, është një prej skuadrave më të njohura në Zvicër, aty ku aktivizohen. Më të shumë Partizani? 3-0 është rezultat që... Mund të veqoj që mbrojtja Partizanit bëri mjaft mirë në ndeshjen me Bazelin, pavarësisht se kam parë me sekuenca duke qenë se isha në takimin mes Laçit dhe Universitetit Krajovës, sigurisht që skuadra e Lirdajës nuk mund të bënte më shumë, kishte disa mundësi për të shënuar, kishte disa mundësi ku mund të tentonte të bënte surprizën e madhe, pse jo ta shtynte atë çështjen e kualifikimit për në ndeshjen që do të zhvillohet në Elbasan Arena të njëjtën e ardhshme, por duhet të jemi të vetëdijshëm për diferencat që kanë skuadrat, për diferencat që kanë kampionatet si AZ Tiranë me kampionatin shqiptar, për të veçuar që ka edhe disa lojtarë me origjinë shqiptare që aktivizohen tek skuadra e Bazelit, si lojtari kombëtarës shqiptare Tavlan Xhaka, i cili luajti për më shumë se 60 minuta, mos gaboj 63, dhe i la vendin pikërisht futbollistit përfaqësuesës e Kosovës, Edon Zhegrovës. Flitet pak shqipe edhe tek skuadra zvicerane e Bazelit, që pas një jave do të zbarkojë në Elbasan, do të marrë kualifikimin, do të provojë për të marrë kualifikimin, sepse nuk mund ta bëjmë asnjë të kryer. Për të parë, duke qenë se kemi edhe shqiptar, e lash jo rastisht për në fund Vllaznin, pasi duket se rezultati është brenda pritshmërive që kishte presidenti i klubit, të paktën nga ato çfarë tha dje, një humbje minimale. Nuk do ishte një rezultat i keq sipas tyre. Ju vetë keni diskutuar edhe me presidentin Alban Xhaferi, i cili ka thënë që një humbje minimale mund të jetë e pranueshme. Sigurisht nuk do të humbasim as pak cilësinë dhe cilëtetin që ka skuadra AEL Limassol, një prej ekipeve më të mira çipriote, dhe pas një javë në Loro Burici nuk do të jetë e njëjta muzikë si me skuadrën në Boshnjake të Briogi, i cili një javë më parë përshëndeti Conference League-n sepse u mund 3-0 pas suksesit 3-1. Do të jetë një ndeshje shumë e vështirë për skuadrën shkodrane, shumë e rëndësishme që të jenë me këmbën në tokë, pavarësisht se kanë pasur disa problematika, sidomos një pjesë e futbollistëve që nuk janë përshtatur dot edhe me klimën, atje kanë pasur të vështirë edhe ndoshta situatën apo temperaturat e larta në Kipro. Megjithatë, Loro Burici kanë gjithçka në dorën e tyre, do të kenë mbështetjen e madhe të tifozërisë, siç dihet nga fillimi i këtij muaji lejohet edhe një numër i kufizuar tifozësh e një pjanë. Ka një premje shumë të mirë. Sa Loro Burici mundson që të ketë shumë tifoz, një stimul akoma më i madh është dhe premier për mbi 70.000 euros që e zbuloi vetë presidenti në lidhjen direkte që ka pasur me Euronews Albania ditën e djeshme. Janë gjithë faktorët që e favorizojnë skuadrën shkodrane, por për të thënë, mundësitë më ndaj e ka Laçi. Po. Mirë. Përballë një kundërshtar i cili mund ta prek ndoshta pak, ishte shumë me cilëtet në Elbasan Arena, bëri shumë në sa i takon asaj çka dha në fushën e lojës, por Laçi ishte skuadra cinike, bëri gjithçka mirë me një dyshe si shehu. Por është një fitore minimale. Minimale, sigurisht që do të jetë mjaft e vështirë në ndeshjen e kthimit sepse diferencat janë të mëdha edhe në aspekt të cilësisë, por edhe në aspekt të vlerës monetare që kanë të dyja skuadrat. Megjithatë, mbetet për të parë çfarë do ndodh në. Mirë, shohim se ka pasur shumë ekipe shqiptare që kanë marrë pjesë dje, skuadrat nga Superliga e Kosovës, Drita dhe Prishtina. Kemi të bëjmë me skuadra që vetëm prej pak vitesh marrin pjesë në kompeticione ndërkombëtare. Drita ka marrë një rezultat historik. Ka barazuar me Feyenoordin, një prej ekipeve më
historike të Holandës në një përballje. Tifozët e Holandës duhet ta njohin mirë. Pikrisht, është një emër shumë i njohur në arenën ndërkombëtare dhe një barazim i tillë deri diku nuk pritej. Të jemi realist, Drita dhe Feyenoordi kanë diferenca shumë të mëdha dhe natyrisht në ndeshjen e kthimit do të jetë besoj një tjetër muzikë edhe nga Feyenoordi që do të ngranohet. Është bukur se ka surpriza dhe shpeshherë edhe diferencat ekipet e vogla kanë bërë surpriza të mëdha me ekipet pretendente. Por të dhënë pak të drejtë, kemi parë shpesh skuadra të mëdha që hiqin dorë nga kompeticione të tilla, aq më tepër si Conference League i cili është krijuar tashmë së fundmi dhe është edicioni i tij i parë, sepse skuadrat e mëdha nuk i konsiderojnë apo nuk i përfillin në një farë mënyrë fitimet që kanë nga këto ture. Prishtina ka bërë mjaftë mirë, ka luajtur ditën e martë dhe tani pret thjesht ndeshjen e kthimit për të menaxhuar më së miri mbetet për të parë nëse do të ketë ndonjë surprizë të hidhur në Wales. Dyshoj për këtë gjë duke parë dhe performancën që kanë pasur të dyja skuadrat. Diferencat ishin në favor të skuadrës Prishtinës e mbetet për të parë nëse do të kemi një skuadër kosovare që për herë të parë do të shkonte në turin e tretë të Conference League-s. Shohim edhe në Maqedoninë e Veriut ku janë dy ekipe që janë prezantuar Shkëndija dhe Shkupi. Kanë zhgënjur, në plot kuptimin e fjalës, kanë pësuar humbje në takimet e para, ndoshta shkupin në shtëpi përballë një skuadre portugese, di forca që kishte kundërshtari dhe nuk arriti dot që të bënte mirë, një autogol në pjesën e parë dhe më pas dy realizime në fraksionin e dytë e bën shumë të vështirë për skuadrën e Shkupit që të provojë apo do ta ketë një mision gati të pamundur që të bëj diçka më mirë në transfer, se tek skuadrës Shkëndijës, në plot kuptimin e fjalës, është larg pritshmërive përballë një ekipi i cili nuk duhet i humbi mas pak vlerat, ka një diferencë të madhe sa i takon vlerës që kanë të dyja skuadrat, por kuqezint na kanë mësuar në edicionet e shkuara që të bëjnë mirë, i kemi parë shpeshherë në play-off, kanë luetur me Milanin madje dhe janë eliminuar nga ata, pitet për të parë nëse do të bëjnë mrekullin në ndeshjen që do të zhvillohet në Shkup javën e ardhshme. Shpresojmë që të bëjnë më të mirën, mirë, faleminderit Jurgen.